edhe ne në Kosovën tonë, edhe këtyre ditve, edhe gjatë këtyre ditve, ka sprova, ka trazira. Jënë që disa biga i rihak, po në mojnë hëgjëm. I kanë marë, i kanë burgosë. Në regull, shteti ka kry punën e vetë. I kanë marë, i kanë që në burgë. Në regull është, tash a duhet për zdo ditë, edhe për zdo sahat, me na demonizu, me na terrorizu, me na traumatizu. O gjykata, o drejtësia, jo në prokuror, o shteti, po meret me ta. Një leqë në drejtësi, thotë kështu. Drejtësia. Çdo njëri i dyshimt, është i pafajshëm, deri sa drejtësia nuk e thot fjallën për fundimtare. Mirë, e tashna, a do të krejt 2 milion musliman me pagu fakturën edhe me vujt, edhe mundit kompleksum, edhe të frigum, pse i kanë marë 40 veta? A do të krejt kush është hoqë dhe haqji, e ka mjekë rëndvogën edhe të madhe, të bardhë dhe të zezë, me kapuqë e pa kapuqë, me pantola, pa kapuqë, mutut edhe mundi të frigum? Qëka është kjo zullum? Qëka është kjo zullum? Ku për jetojmë na? A jetojmë kubë na? Të Fidel Castro? Nëse jetojmë me pa jetu të Fidel Castro, regullosht, regjim, nuk ka liri, nuk ka... Mirë, ne po aspirojmë me shku në BE, apo NBE, qështu së është? Qështu në BE nuk është? Pra naj, dhe gjani më rëndësi. Qështë ka thonë ulemaja? Neve, ulemaja për ne janë sikur se yjet në qelë, orientohemi në përmjet ulemave. Thojnë ulemaja, kur ka kohë të trazirave, kur ka kohë të sprovave, kur ka kohë të telasheve, prej shkaqeve, prej sebepeve matë fuqishme me shpituti, është përmendja Allahut. Po dërzumëni, po e ngritëm ne flamurin e barë. Një prej tendencave të këti presionit të medjave, këtë në ditë është që kjo. Bëllë një hoxalartë, bëllë një më, që pa falë një? Po dhe një një bëllë, hoxalartë tentojnë me folë për qështjit publike dhe me pas hapsirën publikë. Po më, po dhe po, që të potentojmë? Ka marua e puna hoxha, ma onë më shëfë në gjami, mësë me guzëft me gjematin, me folë në gjami, që shtu para 40 vjetëve për komunistave, i ka një gjemat, ka dale, i kam shekderin, ka këqyra peshet dikosh. Hajde hazir, ha, bra o gjefeni, mu ka rritë djemë, du mi bo fëmi të sënete, da është ta me bo, ka dale, po folë, ka dale, se edhe u kruhit e gjamia, e ka këqyrë se me pati kush hazirin ty të gjamia, shefi tina nesën, sa bëja tirë, që a bëllup në gjamiti. Hoqë bre, qysh mi a bo bre, hoqë dëqysh, pa ta qef me boni me vlet bre, qysh mi a bo dëqysh, po të mi bo fëmi të sënet, po të me bo që? Qështu po dojnë do me në këthy? Që a po dojnë hoqë a me folë? Për që to farë, bujtinat, qërë hoqë ti punën tonde, qërë hoqë ti qefinin edhe gjenazën? Jo marë, na vora gjisjena, na vora gjisjena, na me la gjenazës jena, gjithë koni, gjithë kush pe juve, imësan regullat qështë la gjenazë, e mundet me la gjenazë, absolut sështë. Nuk është kusht më konë hoqë me la gjenazën. Kushto me i ditë regulat e pastrimit gjenazës. Jo hoqë, në vëra gjisjena. A hoqëllartë, Allahu ishë përblet, kanë la se s'ka pas kush me la. Qërë hoqë t'ishtë aty në gjani, Allah hile? Më ishë vesh për gjenet me na folë. Da e sa të bënë u bodalë, pak vesh për gjenet aty e. Për dy nje, falni për gjenet jo. Ha, ja. Këto se bëjnë i Kabul, kur, vijim një lajtë ala, sot jemi gjallë. Kur nuk e pranojmë këtë islam. Absolut. E tash në gjitha qështu shtë jemë, da që islam tradicionale, sekulare, laike, me klinde, pa klinde, tash gjithë ka kini meni. Gjithë ka kini meni. Pse? Pse po donë mu rënu institucioni hoqës, po donë mu rënu institucioni bashkësisë islame, por mos me folë për fejnë bashkësia islame dhe gjallarë, e kur rënohet kjo, tani folin loj-loj bashibuzuka, loj-loj gjnipa, loj-loj harama, ama hoxalar zë bërë me folin. Hoxalar të bërë me folin. E bi idhni Allah i ta'ala, me lejnë Allah, këtë din nuk mundet as kush me enal, dritën Allah nuk mundet me fik as kush, me ne dhe pa ne,
dritë Allahut ka me ecë vallaj. Ne nuk kemi kujtestar të kësaj feje. Ne nuk e mbrojmë këtë fe. Ne vetëm mundohemi me qenë shërbëtorët të kësaj feje. Allahu na mëncoft me qenë shërbëtorët e dinit islam, shërbëtorët e dëvërtetës. Allahu na ndihmoft neve, i ndihmoft muslimanët gjithandej botës islame. Allahu din më së miri, wallahu ta'ala a'lam.